pasi jetë me jetë o barkë. Ajo ka dhe, unë jam gjumë. Unë ka dorë më shumë, unë e pa jetë. E ka ndjerë nëna? Ka ndjerë, po, një orë para. I ka hanë përnatit vetë, në dashajës tim, dhe për një orë ka ndrojit. Unë gjumë. Po si ka mundësi? Kështu pa jeta. A im ka rritë në zërë për qafë. Gjafërim. Qafë rriku, kam marrë shumë për ta. E kam majtë, se kam hekë për e dore, kur e kam bajnë dhomën timi. 3 vjetë e kam bajnë dhomën timi, ku konkret me fmit e mi. Po, unë ati ishë për qafë rriku në të. Që ka va gjithë s'ka fa mua. Në pasha i paket që nga e tash. Unë e kam për ati i realizohë. Sa vjeç ka qenë nëna kur është ndar nga jeta? Nëna ka qenë 27 vjeçe. Shumë e re. Baba im ka qenë 32 vjeçe. Të dy shumë të rinj. Po. Vëllezër e motra ke padur? Asnjë. Asnjë. Asnjë i pari fundi e ati shifti. Oh. Është shëndishme jeta ime. Po, si jam dërzuar si herë. Pse cila është çudia më e madhe e jetës tënde? Shiko, çudia. Jetim liku. Jetim liku. Që thash po ato i për shkallë. Ka të shkoj edhe sot, dhe të pejtë mi, papa, mara, në ikur në nëmën time. Ai si nuk i të prejnë të ashtë mikë për mua. Prejnë është leja me ma dhe fëmisë. Ndaj baba, ndaj mama. Me studimet, si ja bërë? Studimet, unë kam bërë 4 klasë shkollë, kam bërë 4 cilë dhe adhërimi, në kanë ravitës. Vetëm 4 klasë bërë do? 4 klasë. I kam bërë 4 shkollë në atë, edhe... Ku? Në cilin vënd? Në vend lindje. Në vend lindje, në Puk. Po shkollimin të ndaluan për shkak të... Për çështjet biografisë. Për biografi. E që koha në të mëra. Çfarë do kishe pas qefti të studioje, Prel? Po. Për çdo shkollë si kisha shkollë mana kisha. Për çdo lloj dege, se më vjen pa thonë që po ke borxën. E kisha vardua dhe isha kënaqur shumë. Po, për mua ka qenë literatura më shumë. Kur i rritur i vogël, duke qenë se më the që ke qenë i përndjekur, ta kanë përmendur këtë pjesën e të qenit jetim? Po. Ta kanë përmend? Asjare. Shiko, emri im ka kaluar në familjen e Argjestin, në atë kohë. Ko ka demokracia, unë kam figuruar në familjen e Argjes. Fleta familjes babës tem, në nënës tem dhe inja, se jam regjistruar mrapa, unë se kanë ndekë për ata, nëna ka ndekë mrapa, apo e më gërshanë, kam gjithë darëshit po këtë heqme. E se kam gjithë delisat. Kaluat e ajajnë, familjet ti, me emin për Ardeda, jo për Almoro. Më është që di i partë. Po, pra fshatë kam shumë respekt. Po si ka mundësi? Që është fshirë çdo gjë? Po, fshej mos duket kuko, emri i babës tim. Mos të roj, më ka dirë më apëtërë gjujnë po me të zjerë drejtën të emër në demokraci. Për të një babës, për të një nënë, për dheket babës. Kur ke filluar të shkruash ti, Prel? Unë, pasha dhe kam filluar që është 16 vjeç, po foti letën në Canek. Me mente mija, vetëm lexusha. Nuk i ruajte asnjëherë poezit? Po më dëm të ullë. Unë soni po për e lexusha, dhe ata në Canek i marrëshin e mjeti i prishtë. Edhe këtu, i kam lanë qashtë, kjo falëndajt për kësaj, që i kam lejët të ne, i ka po ndosë atë, i ka po të i ka firmoj, e di shumë për me. Unë për me, ja. Tash, mosha ina është në dishe edhe. Sa tash të e? Sa vjeç je? 82, i mushin shtatorë. 82. Sa shtatore ke ditëlindjen? Me 14 shtatorë. 14 shtator? Me 14. Gati me fillimin e shkollës. Kur lëvize nga Puka? Në cilat vita? Kom lëvizë 95. Vonë pas ke lëvizur? Që të kom lëvizë. Pas rënies komunizmit, ku ke qenë në 10 orë të 90-s? Në fshat. Në fshat? E mban mend ditën kur ra sistemi? Ose se mbaj mend. Ma thuaj një çik, si ishte në sytë ato? Në sytë e mi? Po më bëj është të gëzim. Në thonë realiteti.